Të nderuar miq, mirë mbrëma, takojmë përsëri në Fokus. Dhe Durrësit në fakt në parlamentin e parë shqiptar në prill të 1921-shit është stërgjyshi im, Masar Kolliçi. Ndërkohë që i vllai i tij, Mytesim Kolliçi, ka qenë senator në Kongresin e Lushnjës, ka qenë pikërisht personi që hapi punimet e Kongresit të Lushnjës dhe ka qenë kryetar i Komitetit Musliman Shqiptar, edhe kryemifti i Tiranës, Durrësit dhe Kavajës. Kështu që për hir të vërtetës, ju përmendët edhe xhaxhain tim të ndjer, Adnan Kolliçin, profesor doktor Adnanin. Sigurisht unë jam rritur me frymën e djathtë, jam rritur me vlerat e të djathtës tradicionale, jam rritur në një shtëpi që jam rritur në një farë mënyrë me politik, më është brumosur që në rinin time të hershme, dhe sigurisht lidhja ime me të djathtën është sa e natyrshme, po aq edhe genetike në një farë mënyrë. Akuzat ndaj presidentit Trump, hapja e kutisë Pandorës në pjesën e dytë speciale për masakrën e Tivarit. Është diçka që s'ka ndodhur kur. Unë si shqiptar, por edhe si shqiptar amerikan ndihem keq. Një figurë, një ish president, arrestohet nga një prokuror afrikan-amerikan me një case që, siç thonë analistët, është një case i dobët. Por nga ana tjetër tregon që në këtë vend askush nuk është mbi ligjin. Pra ne nuk kemi zgjedhur një mbret, por një president. Gjyqtari, i cili është ultraliberal, siç janë gjyqtarët e New Yorkut, ka lindur në Kolumbi, ka ardhur shumë i vogël në SBA, pra është biri një emigranti. Kjo tregon forcën e këtij shteti të madh. Por hapja e kutisë Pandorës me arrestimin e një ish presidenti, në fakt që është ngar për të zgjedhur president përsëri, do të bëjë që prokuror lokal, siç ishte rasti prokurorit lokal të Manhattanit, afrikan-amerikanit breg, në vendet ku janë të votuar nga republikanët, mund të arrestojnë Hillary Clinton, mund të arrestojnë Bill Clinton, të cilët janë zhytur shumë korrupsion, e një gjë edhe me Biden. A do të bëhet Amerika një vend si Korea e Jugut ku janë arrestuar dhe burgosur 4 president, apo duhet të ruan dhe atë lloj sjellje me gentleman ndaj një ish presidenti të mos ngrihen akuza kriminale. Në fakt, boro e Manhattanit është një boro që e hek Trumpin, e urren. Vetëm 1% kanë votuar pro tij. Doja të saksoja diçka për jurinë e madhe, e cila vjen që nga koha e Greqisë lashtë. Pra, një prokuror, kur ngre akuza, ja drejton faktet juristë madhe, e cila është 20-23 vet, dhe duhen të paktën 12 vet votojnë po për të filluar një rast gjyqësor. Por që të dënohesh në gjykat, juria, trial jury, juria e gjyqit, duhet të votojnë në mënyrë unanime, guilty ose not guilty. Nuk ka gjasa, edhe pse është Manhattan, që votimi të jetë unanim. Trump ka kërkuar që ta spostoj gjyqin në të vetmen borët të New Yorkut, Staten Island, të cilët janë konservator republikan. Por duket që gjyqtari liberal do t'ja kthej pas. Lidhur me kamerat, nuk lejohen kamerat për të filmuar New York. Është ndaluar. Ishte një kërkesë të cilën ai edhe mund ta lejonte, por i qëndroi rregulla dhe play by the book, siç thonë këtu. Do ketë disa fotografi. Nga ana tjetër, kjo ka bërë që Trump të portretizohet si martir dhe të ngrihet në vota. Thuhet që kalkulimi i demokratëve ka qenë që të ndodhte ky arrestim, sepse ata duan që të mos kenë përballë në primary, në primarje DeSantis, i cili e mund rënd Biden, por kanë idenë që me Trump ata mund fitojnë. It's a new way of cheating on elections. It's called election interference. What they're doing is, if they can't win at the ballot box, because I'm leading everybody by a lot in the polls, for every Republican, frankly, and every Democrat by a lot, including Biden by a lot. And they can't beat you that way. They're going to do this kind of stuff. Pa diskutim, brenda Partisë Republikane, ai është 56% të votave me 31 me DeSantisin
për momentin. Por, në një poll të fundit, mbas një telefonate që kam pasur me Bill O'Reilly, gazetarin e madh djathtë amerikan, ai më tha që 71% e republikanëve janë me Trump, por 76% e republikanëve janë me DeSantis. Diçka që tregon sinjale të ndryshme. Trump, pa diskutim, që kontrollon bazën e republikanëve, 70-71%, po a mjafton kjo që ai të fitoj, sepse është problemi i madh nëse Biden përsëri, i cili ka një rënje të madhe mendore, të jetë presidenti i SBA-s, Amerikë e dobët, kufi të hapur dhe jo e fortë në arenën ndërkombëtare. Demokratët po kërcejnë nga gëzimi që Trump doli si i pandehur përpara gjykatësit si një kriminal i llojit Al Capone, por idhujt e tyre politik Clinton ose Biden një ditë mund të arrestohen gjithashtu nga prokuror lokal partizan. Çështja e prokurorit demokrat Manhattanit Alvin Bragg është aq e dobët sa dhe gazeta ultra e majt Washington Post shkruante se është një çështje e stërtërhequr dhe hap një precedent. Kërcënon të hapet kundia e Pandorës për akuza politike kundër ish presidentëve dhe zyrtarëve të zgjedhur, si dhe ndaj familjarëve të tyre, e gjitha kjo prej prokurorëve lokal që kërkojnë kredo politike. Të marrim fondacionin Clinton, i përshkruar si mashtrimi më i madh i pahetuar kur. Bill dhe Hillary e kanë regjistruar si fondacion që përjashtohet nga pagimi i taksave, por e kanë përdorur për interesa personale si ta kenë kasafort bankare. Fondacioni ka zyra në Little Rock, Arkansas, ku prokurori Constance Pulaski është republikani Will Jones, i cili vjet mundi kundërshtarin demokrat të Soros. Ai mund të bëhet pa krijues në një çështje për mashtrim taksash kundër Clintonëve, të cilët kanë miliona dollar shkelje tek ardhurat e korporatave dhe taksat tjera. Clintonët kanë bërë trujsni ndaj zyrtarëve lokal në Little Rocks për 20 milion dollar me letra me vlerë për të blerë toka dhe të ndërtonin pallate nga fondet që në fakt duhet të shkonin për librarinë e Bill Clintonit. Spion nga brenda fondacionit kanë deklaruar se Bill Clinton ka përdorur donacionet e përjashtuar nga taksat për nevojat e tij personale, duke përfshirë udhëtime private, të cilat i ka kundërshtuar. Në disa shtete të tjera, që quhen shtete të kuq për atë republikanëve, prokurorët lokal mund të fabrikojnë arrestime kundër demokratëve në Florida dhe Tennessee, ku vëllai presidentit Biden Jim ka kryer krime në lidhje me kompani shëndetësore. Jim ka mashtruar themeluesin e një kompanie siguracioni shëndetësor në Fort Lauderdale, se emri i Biden mund të sjellë miliona dollar për të. Ai mori një zyrë te zyrat qendrore të kompanisë dhe në zyrën e vet vendosë një foto të madhe me Obamën dhe Joe Biden. Kishte premtuar se do të sillte biznes të madh, por kompania humbi sepse ai përdori miliona dollar për të riparuar shtëpinë e tij verore në South Florida. Premtoi se do të sillte miliona dollar nga lidhjet kineze të Hunter Bidenit, por në fakt shpenzoi pafund për veten e tij. Edhe prokurori lokal republikan në Content Lawrence në Philadelphia mund të ngrej akuza me një uri të madhe për Biden. Demokratët e kthyen në një armë politike jurinë e madhe. Dhe kjo e tregoi Amerikën si republik bananësh. Në të kaluarën, autoritetet lokale mendonin disa herë përpara se të ngrinin ndonjë akuzë dhe të arrestonin politikan kombëtar. Afrikan-Amerikani Bragg dhe demokratët e tij e hoqën këtë dabu. Kutia e Pandorës u hap. Trump mund të dënohet, mund të jetë në qeli burgu dhe nga qelia burgut mund të fitojë si president. Madje, kushtetuta e lejon që të drejtojë vendin edhe nga qelia burgut si president, sepse duke qenë një gjyq nga state i New Yorkut, ai nuk mund të falë veten kur të bëhet president, nuk është gjykatë federale. Pra, jemi në ujëra të paqëna kur. Unë them se
Amerika është më e ndarë se kur. Dikur ka qenë 30% demokrat, 30% republikan dhe 30% independent. Tani është 20 dhe 20. 20 janë independentët që vendosin se nga do shkoj balanca e votimit. Por Amerika është në një lloj krize morale, jo vetëm krize ekonomike, na kujton kohën e Vietnamit dhe duhet një figurë e fortë. A do të jetë Trumpi në lartësinë për të dalë si shtetar? Bill O'Reilly përsëri në një lidhje telefonike që pata për FOKUS më tha që mbasi ai më pyeti, unë i thash që duhet të shndrohesh si Churchilli në Angli, i cili mbas luftës së dytë botërore u dëbua nga votuesit anglez dhe u rikthye përsëri si shtetar. Trump thotë jo, Trumpi nuk ndryshon. Trump në debat është brillant dhe unë nuk e diskutoj që ata kandidat republikan ai më poshtë lehtësisht. Por a mundet që ai të kthehet? Ka ndodhur vetëm një herë me një president amerikan, sepse në përgjithësi ti ke kohën tënde, realizon ato që realizon dhe spostohesh. Imagjinor një Trump të nevrikosur, të egërsuar mbas këtyre sulmeve se si do të jetë si president. Por hallet e tij, problemet e tij nuk mbarojnë me këtë gjyq që për mendimin tim do të zgjasë me vite dhe nuk do të sjellë një vendim fitues për prokurorin. Por ai ka probleme me 6 janarin, sot ai ka pasur një apel në gjykatën federale të Washington DC që advisorit e tij të mos dëshmojnë. Gjykata e ka hedhur poshtë. Aty janë akuzat më të mëdha sepse quhet krim federal. Tek dokumentat gjithashtu në Mar-a-Lago ka dhe problemet zgjedhore në Georgia. Por problemi është, siç thonë analistët, që nuk kemi më sistem drejtësie amerikane. Drejtësia është bërë armë, është kthyer në armë politike. Operation. So a lot of people don't know this. They don't like to report it. So they went there. They recommended that I said, only because I knew the size of this crowd was going to be enormous. What you see there was, again, a very small number of people relative to the people that heard the speeches and went home. And I said 10,000 people. And Nancy Pelosi turned it down. Did you ever ask her why? Did you ever find out? No, I didn't ask her why. Okay. She'd Well, next time I talk to her, I'll ask her. It would be her. a good thing. Next time you talk to her, ask Right. her. Anybody want to ask her why? But you don't hear that. I mean, I'll bet you most of the people in this audience have never heard that before. So I recommended 10, but I said, do whatever they want. They're running the Capitol. They know what they're doing. Happen. I can predict with certainty about the media. I can't predict the political nature of this because I don't know how bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump. If they go at each other in mutual destruction, the Democrats win. And I'm sure of that. So that's where we are today. Kundra sepse në disa shtete që nuk fiton kurrë si në New York, Connecticut, New Jersey, Massachusetts, Oregon, California, a ka ai ndonjë shans që fitoj përsëri, të vinë pushtet? Ai ka një shans, por është një rrugë shumë e vështirë sepse një numër shtetesh që janë liberale nuk do të votonin kurrë për atë. Ne sot në SBA jemi tribal, nuk jemi të gjithë bashkë. Ai ka 210 vota që nuk i merr kurrë, por ka 213 që i merr. Duhet luftoj shumë tek shtetet e ndërlikuara si Pennsylvania, Michigan, shtete jo miqësore ndaj tij. Tani ai ka konkurim që nuk e ka patur më parë dhe e ka me guvernatorin DeSantis, i cili don që të bëhet president gjithashtu. Kjo do të jetë drama e madhe për 2 vitet e ardhshme, por është një mundësi që Trump mund të fitojë. Thonë se nuk patëm dallgën e kuqe, për Kongresi shkojnë nga Republikanët dhe Nancy Pelosi s'do të jetë më speaker e Kongresit. A është ky një lajm i mirë? Është lajm i mirë për mua sepse nuk e pëlqej agjendën progresiste që po dobëson Amerikën dhe nuk e pëlqej Nancy Pelosi. Dhe unë nuk besoj se presidenti Biden po e drejton mirë vendin. Shumica e amerikanëve po vuajnë. Fakti që ishin zgjedhje kaq ngushtë më surprizon mua. Republikanët duhet dilin më mirë. Ka disa arsye që
kjo nuk ndodh. We have a president. Popujt në botë nuk e kuptojnë se si funksionon qeveria jonë. Ne kemi presidentin, kemi 2 dhomat e Kongresit, kryesisht për të mbajtur në kontroll presidenti që të mos bëhet diktator. Nga ato që ai kërkon, ai duhet të aprovohen nga 2 dhomat e Kongresit. Tani kemi një dhomë kundër agjendës së Bidenit dhe e bën shumë të vështirë për Biden në 2 vitet e ardhshme që të mos arrijë asgjë. So that all over the world people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong. Stay strong. Në qoftë se shikon si europian nga jashtë, tregon që nuk është mbret, gjyqi vepron ndaj gjithkujt. Për mua që jetoj këtu, nuk është gjë pozitive, sepse tregon politizim të drejtësisë. Në vende lokale, disa prokurorë zgjidhen me votë. Afrikan-Amerikani Bragg në Manhattan është zgjedhur nga milionët dollarëve të Soros. Janë disa prokurorë si ai ultraliberal. Zotëria në fjalë nuk arreston vjedhësit afrikan-amerikan, vrasësit, pra i ka ulur nga felony në krime të vogla. Dhe në të kundërt, në rastin me presidentin Trump, ai mban premtimin elektoral. Unë do të arrestoj Trump. Pra, prokurori, po të bind i urinë e madhe, mund të arrestoj gjithkënd. When I look at all of Trump's numbers, he seems to be holding in there pretty well. In my poll, in the open primary, he's getting about 50%. If it's a one-on-one DeSantis, I think he gets 56%. His overall ratings are higher than Biden's. He beats Biden by 4 points in the national presidential election. So yeah, I've been surprised. I thought that a lot of Trump's very rough comments in response here would hurt him, but maybe they haven't sunk in or they really don't get that much media play. But he's consolidating, and over on the Democratic side, Biden is also doing somewhat better among Democrats, not better nationally. So neither of these folks are really doing better nationally. They're each doing better with the base and undecided. Everybody has an opinion about these 2 folks, but a lot of them don't want either of them. So I think that drives up a high undecided right now, and they're saying, well, I really don't like either. And even some of the Democratic moderates who don't like Trump because then he defeated Trump. And so I think he would just have a landslide victory. Remember, Biden is at a 40 to 40, depending upon the poll, 43% job approval. No president, to my knowledge, has ever gotten reelected with that kind of job approval. I can look at even something like the Hunter Biden laptop, and 53% of Democrats will still believe that it's Russian disinformation. Or if I ask Democrats, how is the economy now? They'll say, oh, the economy is great. At least 60% of them will say that it's great. So there is about a very large part on both parties, frankly, who are driven now so much by partisanship that the candidates don't matter anymore these days. And there's about 20% who will determine the election, mostly independents. And they're the ones who vary in these poll questions. I mean, people forget when I worked with President Clinton, he had job approval ratings in the mid-70s, and Reagan had job approval ratings in the mid-70s. And no politician now can get above like mid-50s. We fight the woke in the legislature. We fight the woke in the schools. We fight the woke in the corporations. We will never, ever surrender to the woke mob. Florida is where woke goes to die. Think you know Ron DeSantis? Think again. In Congress, DeSantis voted 3 separate times to cut Social Security. That's right, 3 times over 3 years. Worse, DeSantis voted to cut Medicare 2 times. DeSantis even voted to raise the retirement age to 70. The more you learn about DeSantis, the more you see he doesn't share our values. He's just not ready to be president.
Florida, we've just said no. We said we recognize this as a threat across the board, and we pledge to fight the woke in the schools. We pledge to fight the woke in the corporations. We pledge to fight the woke in the halls of the legislature. Florida will never, ever surrender to the woke mob because our state is where woke goes to die. Now, we're proud of the stands we've taken. We're proud of the success Florida has. And one of the things I kept noticing during the last campaign were the vast majority of Floridians were really satisfied and happy with the trajectory of Florida, but they were very pessimistic about the trajectory of the United States of America. And why not? You look what's going on in D.C. You see Joe Biden, weak, floundering leader. He's controlled by the leftist elements of the Democratic Party. You look at what he's done. He has probably done as much as anybody, maybe Jerome Powell at the Fed, to unleash the worst inflation that this country has seen in over 40 years. This is making our country weaker. It's making our citizens poorer. And here's the problem. They've mismanaged this from the start. Massive trillions of dollars of fiscal stimulus, trillions of dollars of the Fed printing money. What do you think is going to happen? Of course you're going to end up having inflation. And so what they're trying to do, they tried to hike interest rates last year. They did that very rapidly, but that's created major problems. And so what do they do when you have problems at a bank in like Silicon Valley, which is basically doing very wealthy people and servicing that community? They make some mistakes. They are not in a good position. So the Fed, Treasury, FDIC, they bail out Silicon Valley Bank. Well, if there was a bank in this part of Pennsylvania that serviced like agriculture or small businesses, do you think that they would have been bailed out under similar circumstances? No. So what they're trying to do with their policies is make all of us deal with the harm, but the elites get insulated from their decisions. Well, you know, the State Department acts in mysterious ways when it comes to some of the visa decisions that it makes. And these decisions are often made fairly low down in the bureaucracy, and they don't get attention at higher levels until there's publicity about them. Mm-hmm. So I don't read any special significance into it, but I think people who have connections and may have been agents of influence for Russia in the past are still suspicious today, and I think they ought to be looked at very carefully. Thank you, sir. Well, thank you for having me. I appreciate it. Have a nice day. Okay, have a nice day. Take care. Albania, Sally Berisha, for many, this seemingly came out of nowhere. As far as a history of U.S. political associations, he was a guest and ally of the Bushes. He was also known to be an aggressive opponent of George Soros. What specific information can you share with the committee at this time to justify this dramatic move? Thank you. We continue to look across the board at those who are engaged in corrupt activities, who are undermining human rights or pose a challenge to democracy or democratic principles. We had in his case the case developed through the normal process, including our lawyers, and I'd be happy, if it's helpful, happy to share with you exactly what went into that. Yes. Is there any specific information that you can share with the committee at this time in this hearing? I don't have anything to share right now for the committee, but I'd be happy to come and make sure that we share that with you and anyone else who's interested. I tried to do some research as to what type of new information involving his corruption, and I couldn't find anything. So where should anybody go? A member of the media, let's say, wants to find out information, because there's some back and forth going on right now between
the State Department, your decision on the sanctions against him and his family, as well as Mr. Baricia's defense, where would a member of the media go to get information on what corruption you're referring to? Sure. Two things. First, with regard to members, before I get to the media, please come to our Office of Legislative Affairs, and we'll make sure that you get the information. And second, with regard to the media, of course, please come to the Office of the spokesperson and Public Affairs, and we'll make sure that, consistent with whatever other obligations or restrictions we have, we make information available. Okay, but are you aware of anywhere that is open source info backing up this claim that there was some new allegations of corruption involving Mr. Bariscia? I think that, certainly anyone from the media can ask that question, for example, in the briefings that we do every single day at the State Department, and get whatever information we have that's publicly available. Just to clear up one item of Mr. Baricia's defense, have you, I'm just trying to understand what's true and what's not true. Have you or anyone on your behalf had any communications with Mr. Soros and anyone on his behalf? Just trying to clarify what's true and what's not true. I have not. I can't speak to the entire State Department, but I have not. Allegedly worked with a former Albanian intelligence officer and an Albanian employed by a Chinese energy conglomerate. And he had an ongoing relationship with Albania's prime minister and got the FBI to investigate a U.S. citizen lobbying against the prime minister's political party. The one in Washington charges him with accepting $225,000 at least from foreign governments, including those of Albania and Bosnia. He is actually doing this on behalf of foreign adversaries. He's out of Washington. Can you open a criminal case as a favor for this Albanian intelligence officer? It's their calling in life, but now it's merely a very dangerous and high-risk job with minimal contentment. The highest ranking counterintelligence official in the largest FBI field office in the nation. Yet that's why you're seeing cases out of Washington. And every day I woke up and I embraced being an FBI special agent.